Mirë, ne do të vazhdojmë bisedën së bashku, zoti Daci, do të në bashkohet pas pak e Ksiola Sheu gazetare, pse sepse gjykata kushtetuese ka pranuar pjesërisht kërkesën e deputetëve të Partisë Demokratike për komisionet hetimore. Pas shqyrtimit të kërkesës së 33 deputetëve, gjykata kushtetuese vendosi shfuqizimin e nenit 9 që lidhet me marrjen e lejes nga prokuroria dhe gjykata, po ashtu gjykata ka arritur në përfundimin se veprimtaria e komisionit hetimor duhet jetë publike dhe përjashtim nga ky rregull bëhet vetëm në rastet kur të drejtat e njerëzit prevalojnë në raport me të drejtën e informimit. Ky ka qenë vendimi i sotëm i gjykatës kushtetuese i zbardhur. Ksiola Sheu është me ne. Ksiola, do doja të dija diçka më tepër dhe për ta parë edhe nga këndvështrimi juridik, ky vendim në fakt është fitore për PD-n, qëndrim qendrese PS-s, çdo të thotë pjesërisht një herë. Mirë, përmes bisedës do mundohemi që me fjalë të thjeshta për opinionin publik ta shpjegojmë, duke qenë se është një vendim teknik, të paktën gjyqtarët flasin me gjuhën juridike. Megjithatë, nuk kemi asnjë shfuqizim të plot, por asnjë lënie në fuqi të ndryshimeve të miratuara vetëm nga Partia Socialiste. Kemi disa ndryshime apo rekomandime ndaj kuvendit që duhen rregulluar brenda 6 muajve në vijim dhe po ashtu një shfuqizim të nenit 9. Do doja t'i merrnim 4 pikat kryesore, të cilat kanë krijuar edhe më shumë vëmendje në opinionin publik dhe janë kontestuar nga ana e opozitës, e për cilën do të flasim më vonë, që e ka konsideruar deri diku si një fitore. Sa i takon nenit 4 të ligjit për komisionet hetimore, gjykata kushtetuese ka vendosur konstatimin si të papajtueshëm me kushtetutën. Për të kujtuar për opinionin publik, ndryshimi që socialistët bënë në nenin 4 kishte të bënte pikërisht me një objekt konkret të hetimit. Por gjë që u bë luftë e madhe atëherë sepse kërkonin një objekt të kufizuar të hetimit, ta kërkon një objekt më të gjerë të hetimit. E vërtet, si pas gjukatës kushtetuese, në këtë rast kemi të bëj me një boshlëk ligjor të përmbajtjes e kësaj dispozite dhe boshlëku ligjor ka të bëj me nevojen për të siel formulime alternative. Pra, opozitës nga nga e majorancës nuk mund t'i rëzohet një kërkes, por ka të drejten për ta riformuluar pikërisht objektin e hetimit të komisionit për cilën është ngritur kjo çështje, duke konsideruar si një të drejtë të opozitës pikërisht ngritjen e një komisioni hetimor. Kjo është njëra nga pikat. Ndërkohë, një tjetër pikë ka të bëjë me nenin 7, i cili është me shumicë votash është konsideruar si i papajtueshëm me kushtetutën gjatë hetimit parlamentar. Antarët e opozitës kanë të drejtën që të marrin prova nga institucionet të ndryshme që mendojnë që do t'i shërbejnë pikërisht hetimit. Që kjo të ndodhte sipas ndryshimeve të socialistëve, duhej vota e shumicës së antarëve, të cilët i disponon Partia Socialiste që është partia në pushtet. Dhe shpeshherë ka qenë blokuese. Dhe shpeshherë ka qenë blokuese. Sipas gjykatës kushtetuese, vendimet e refuzuara nga ana e majorancës, cila do qoftë majoranca në këtë rast socialistët, duhet të jenë të mirë argumentuara. Në të kundërt, kanë një as tjetër në mëng opozitarët i drejtohen për ankim gjykatës kushtetuese për rrëzimin. E kuptoj.